Artur Sehi tregon çfarë e ka befasuar tek presidenti Meta, kjo lexohet si dobësi. Analisti Artur Sehi u shpreh sot se ka mbetur i befasuar nga qetësimi i presidentit Meta. Ai u shpreh se nuk e priste këtë duke pasur parasysh thirrjet e presidentit para zgjedhjeve të 25 prillit. Nuk e prisja qetësimin e presidentit, i dola fjalë Ramës. Meta tani po sillet si president dhe kjo është gjë e mirë, por gazetarët dhe qytetarët kanë kujtesë. Nuk mund të bësh paralajmërime dhe pasaj të mos jesh inkoherent në qëndrimet e tua. Kjo lexohet si dobësi. Lajmi mirë është se presidenti po bëhet gjithnjë dhe më shumë presidencial, ka thënë Artur Sehi.